Vendimi i dieshëm i Këshillit të Ministrave i jep mundësinë Korporatës Shqiptare të Investimeve, shoqërisë tregtare 100% publike, të japë me qira apo të shesë pronën publike tek palët të treta, gjithmonë në emër të zhvillimit ekonomik të vendit. Me fjalë më të thjeshta, bordi kësaj kompanie, i përbërë në shumicë nga administrata politike e Diranës, do të vendosë se kujt ia shesë pronat më të vlefshme publike. Dhe kuptohet se për kë do të vendosë ky bord, për klientët e preferuar të kryeministrit. Krijimi i Korporatës Shqiptare të Investimeve me një ligj specifik në vitin 2019, se një shoqëri tregtare 100% publike, u prit me kundërshti të shumta nga Partia Demokratike, ekonomistë dhe specialistë të fushës, por edhe nga institucionet financiare ndërkombëtare, si për shembull Fondi Monetar Ndërkombëtar. Thelbi kundërshtimit ishin kompetencat që kjo shoqëri merrte dhe ekspozimi i saj jo profesional ndaj projekteve private që mbartnin risk. 4 vjet pas krijimit të saj, bilanci punës së kësaj shoqërie është zero. Ajo deri tani thjesht ka shpenzuar miliona euro të shqiptarëve, pa dhënë mbrapsh asnjë produkt. Në bilancet e fundit depozituara, vetëm për një vit, korporata me 11 punonjës ka shpenzuar 280.000 euro nga pagat e tyre dhe 200.000 euro për honoraret shpërblimit për bordin e saj, pavarësisht se nuk ka kryer asnjë punë të vetme. Pikërisht për këtë standard të lartë korporativ dhe këtë sukses të merituar, Edi Rama i delegon tashmë kësaj kompanie shtetërore të drejtën të shesë apo të japë me qira, nëse ja kërkon interesi i saj pronat publike, ose ndryshe pronat ku të gjithë shqiptarët janë aksionierë. Pra, këtyre njerëzve që paguen për qok, tashmë u lihet në dorë pronat tona më të vlefshme. Është e qartë se qëllimi vetëm është durimi i pronave publike tek investitorët strategjik, të përzgjedhur nga vetë Rama prej radhës së borit klientelist të ti. Investitorët strategjik të lidhur ngushtë me qeverinë do të zhvillojnë projektet e tyre në tokat më të mira, përgjithsisht në breg të detit apo liçenit. Do t'i blejnë këto prona për fare pak para dhe do t'i bëjnë të tyret. Kjo është një skemë e madhe për gllabrimin e prodhën më të vlefshme publike, si dhe në të njëjtën kohë pastrimin e parave. Pas projektit të betonizimit Tiranës dhe qyteteve kryesore të Shqipërisë, objektivi tjetër është gllabrimi i pronave publike, të cilat në fakt do të duhej të ishin përdorur për kompensimin e pronarëve të ligjshëm të shpronësuar nga regjimi komunist. Por asgjë nuk ndodh rastësisht në aurin e Edi Ramës. Përpara disa javëve Rama ndryshoi ligjin për zonat e mbrojtura, duke e hapur rrugë investimeve në projekte ndërtimore në këto zona. Por ka një problem jo të vogël. Një pjesë e mirë e tokave në zonat e mbrojtura janë prona publike. Që të mbyllet qarku dhe paraja të shkojë atje ku Ramës i intereson, autorizohet korporata e investimeve që këto pronat publike t'i shesë apo t'i japë me qira, sipas dëshirës së saj dhe gjithmonë në emër të zhvillimit ekonomik të vendit. Të një zhvillimi ku gjithmonë fitojnë klientët strategjik të Ramës dhe humbasin shqiptarët. Të një zhvillimi kur të fortët e drogës kontrollojnë sektor të tërë të ekonomisë dhe shqiptarët zgjedhin gjithmonë më shumë emigrimin. Të një zhvillimi ekonomik ku pasurohesh jo për merit, por sepse je afër pushtetit dhe varfërohesh jo sepse nuk je i Zotit, por sepse je kritik me këtë qeveri. Me sa duket, saga e grabitjes së publikës në këtë vend nuk do të rresht kur, përsa ko Rama bën atë që do dhe di të bëj më mirë. Ka vetëm një rrugë për të përballur me të dhe aradhën e tij. Reagimi fuqishëm, angazhimi çdo çast për të rrëzuar këtë regjim kleptokraptik. O sot, o kur, për të shpëtuar Shqipërinë.